Agjencia mbi bazën e ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale dhe ligjit për funksionimin e administratës publike ka paraqitur brenda afatit planin e performancës për vitin 2025. Ky plan është përqendruar në 4 objektiva kryesore. Unë do t'i përmend shkurt objektivat. Para se filloj, duhet ju njoftoj po ashtu që planin e kemi diskutuar edhe me shoqërinë civile, në mënyrë që t'i marrim të gjitha edhe në fakt kërkesat e tyre dhe t'i përfshijim në plan nga prizmi një shoqërisë civile. Objektivi parë është avancimi mekanizmave për mbrojtjen e të dhënave personale përmes inspektimeve dhe ngritjes së kapaciteteve dhe ekspertizës së agjencisë me institucionet publike dhe private. Kjo objektiv parashë rritjen e numrit të inspektimeve, plotësimi i kurnizës ligjore të mbrojtjes së të dhënave personale për institucionet ligjzbatuese, siç edhe ju kemi njoftuar, agjencia ka kërkuar dhe ka paraqit tek qeveria iniciativën ligjore për ligjin për mbrojtjen e të dhënave personale nga institucionet e zbatimit të ligjit, i cili ligj normalisht që tek vitin tjetër mund të miratohet, por kjo e plotëson edhe pjesën tjetër të kornizës ligjore të mbrojtjes së të dhënave personale, si dhe obligimet e tjera që dalin nga Konventa 108, Konventa e Këshillit e Evropës, e cila konvent kërkon në ratifikim nga ana e Republikës Kosovës, e cila tani për tani duke mos qenë anëtar të Këshillit e Evropës nuk mund të ratifikohet përmes procedurave të parapara nga Këshilli, por që ne si Kosovë do të ndërmarrim hapat dhe të arrim deri te ratifikimi i kësaj konvente. Ky objektiv po ashtu e parashet dhe ngritjen e kapaciteteve profesionale të stafit të agjencisë në fushat e inspektimit dhe kontrollit dhe mbështetjen e institucioneve publike për rritjen e ndërgjegjësimit zbatimit të ligjit, por edhe të gjitha rregullativat e mbrojtshme që i kërkohen në bazë të ligjit për mbrojtjen e dhënave personale. Objektivi dytë është forcimi i transparencës dhe llogaridhënies dhe zbatimit të programit të transparencës për publikimin proaktiv të informatave dhe dokumenteve nga ana institucioneve publike, si dhe shqyrtimi i ankesave të qytetarëve në raport me mohimin e qasjes. Ne si agjensi qysh vitin e kaluar, ashtu siç kemi paraqitur plan të performancës, kemi përgatitur programin e transparencës, program ky që është një dokument i gjallë i cili plotësohet ndryshohet varësisht prej nevojave dhe kërkesave. Ne kemi filluar zbatimin e këtij programi, kemi dërguar një listë të gjitha institucionet publike. Ky program ka për synim që krahas këtij digitalizimi që ka filluar në institucionet publike, të funksionalizohen web faqet e institucioneve dhe publikimi i dokumenteve publike të mos bëhet më përmes kërkesave, por përmes publikimit proaktiv në këto web faqe. Normalisht ne do të jemi si agjenci mbi kryerjet dhe zhvillimeve që do të bëhen në këtë drejtim. Forcimi i partneritetit me institucionet ndërkombëtare dhe institucionet homologe në nivel rajonal dhe ndërkombëtar dhe përfaqësimi në nivel rajonal dhe ndërkombëtar mbetet po ashtu një tjetër objektiv i agjencisë për informim me privatësi. Dua t'ju njoftoj që agjencia si vjet në tetor të këtij viti, ashtu siç kemi njoftuar dhe me shkrim, ka marrë statusin e anëtarit vëzhgues në Bordin Evropian të dhënave personale. Bordi Evropian është mekanizmi më i lartë evropian, institucioni më i lartë evropian për mbrojtjen e dhënave personale. Tashmë ne jemi ulur në tavolinë me ta dhe do të jemi krahas zhvillimit të gjitha politikave edhe evropiane po edhe globale në raport me mbrojtjen e dhënave personale dhe do të instalojmë ato normalisht edhe në sistemin ton. Edhe ky përfaqësim apo ky antarësim është po ashtu edhe një haptutje sepse më nuk do të jemi vetëm konsumues, por do të jemi edhe kontribues në përgrupe të ndryshme punëse për politikat e mbrojtjes së të dhënave personale. Po ashtu ne kemi nënshkruar edhe një marrëveshje bashkëpunimi me shtetin e Kroacisë, me autoritetin e Kroacisë dhe me autoritetin e Maqedonisë së Veriut, si dhe do të vazhdojmë në antarësime të tjera, presim dhe jemi rrugës për antarësime të reja edhe presim që diku në vitin tjetër ta marrim edhe antarësimin në Spring Konferencë, që është konferenca evropiane e autoriteteve evropiane të mbrojtjes së të dhënave. Bashkëpunimi me aktor me interes në promovimin e së drejtës për mbrojtjen e të dhënave personale dhe rritjen e transparencës së institucioneve publike është objektivi i katërt. Ky objektiv parashet bashkëpunimin me organizatat qeveritare, me mediat, me qëllim të promovimit të së drejtës për çasja dhe mbrojtjen e të dhënave personale, pastaj sigurimin e bashkëpunimit me donatorët të cilët i kemi mbështetës të përkras të vazhdueshëm. Dhe kjo pashtu do të na ndihmojë edhe në publikimin e udhëzuesve dhe informatave të rregullta për vlerësimin e ndikimit mbi mbrojtjen e të
dhënave personale, që është po ashtu një kërkesë tjetër e ligjit për mbrojtjen e dhënave, e që neve që kemi filluar me institucione publike, deri në mars të vitit e parashohim që edhe tek institucionet private, ta dërgojmë një qarkore dhe të gjithë kontrollues të mbajnë Kosovë ta kompletojnë kornizën e tyre të mbrojtshme ligjore për mbrojtjen e dhënave personale. Agjencia ka ndërmorr mosa, sidomos te faturat që dërgohen te konsumatorët. Edhe kemi ankesa të shumta që Kesko ende vazhdon me dërgu faktura të hopra ju në zorfe. Tani që jemi antor të Bordit Evropian të Dhënave Personale si agjenci, cilat janë mundësitë tona për me shtrëngu këtë punën e TikTokut për shkak se e din që ka qenë shqetësim jashtëzakonshëm. Kryetor, tash për shembull ka vende të ndryshme evropiane ku i kërkohet letër njoftimi edhe i personit në fjalë kur ta hop llogarinë. Edhe kjo e bën shumë, domthonë e eviton mundësinë e hapjes së llogarive të fëmijëve të mitur, po flas në moshën 16 vjeçore. Kështu që ndoshta kishte qenë mirë edhe për neve, për kolegë deputet, po edhe për publikën me shpjeguar nëse tash si antor të këtij bordi, nëse na e mundson për me parapo me qenë shumë strikt këy hopja llogarive, sidomos të miturit në TikTok po dhe rrjetet tjera sociale. Faleminderit. Është edhe një kërkesë për me mbyll, po për ato domethënë kemi pasur një bisedë bashkë me komisionerën edhe me anëtorët, por ndoshta mund të shpjegoj nëse këto rrjete sociale nuk i respektojnë rregullat e ligjit të vendit, cila mundësia edhe me mbyll komplet. Se kem po komisionera është këtu më na tregu. Faleminderit. Ka që rrugë TikTok apo apo edhe. Sa i përket Keskos, është e vërtet, do me thone kemi shqiptu një gjobë edhe Keskos edhe ujësielësit, vazhdovët, ata kam bërë një plan, mirë po ne nuk kemi ma ankesa. Dhe normalisht ne veprojmë në bazë të ankesave, në gjobën e kemi shqiptu sepse me njëherë pas afatit që e kemi dhënë për zbatim, kemi pas 4 ankesa dhe kemi vepru. Tani nuk kemi ankesa, po kjo nuk do të thotë që neve na ndalon me bën inspektim të rregullt. Vetëm për çështjen e TikTokut, normalisht që e thash jo rastësisht që ne do të jemi tash edhe veç kemi filluar. Domethënë javën e fundit, javën e kaluar, po sa jam këtu ekipa që për herë të parë ka marrë pjesë në takimin e ose njihet workshopi për shqyrtimin e rasteve që është dhëheq nga përfaqësuesja jonë. Edhe tema ka qenë për AI. Më thonë, sa do që Kosova në AI, e ndër mbesim e një nivel shumë të ullët, por ne jemi aty kontribus të zhvillimit të politikave edhe evropiane, po edhe globale, sepse ka pas pjesëmarrës edhe nga vendet tjera për me e rregullu çështjen e ndikimit të AI në vend. Apo në vendet pjesëmarrëse. Do me thonë, ndërsa sa i përket TikTokut, edhe njëherë këthemi, TikTok është një, si me thonë, kemi kriju marrëdhënie bilaterale me ata, edhe na kemi arrit ato që i kemë përmend disa herë, kemi bë, kemi rrit moshën, e kemi përkthy politikat e privatësisë, ta kemi parasysh që të çështjet e platformave sociale në Kosovë, problemi më i madh ose krucial, bazik, është mungesa e domenit të Kosovës, domen zyrtar, sepse kemi shumë përdorus në Kosovë që nuk e përdorin, si me thonë, ofrues të shërbimeve që operojnë në Kosovë, po që operojnë edhe jashtë vendeve tjera. Momentin që në ofrues të shërbimeve është jashtë territorit të Kosovës, atëra agjencia nuk e ka kompetencë as me mujtë me kontrolu. Ndërsa, përsa i përket, por IDP via krej që në ndimon është me na i vënu që të kontakte, me na i rritë, tashmo na veç mujën e kalume, me kemi pas një takim në një pri konferencave që kemi marrë pjesë, edhe ata janë të gatshëm me ardhë dhe me bën një konferencë shumë të madhe në Kosovë, për pikërisht për me pa se si duhet të rregullohet çështja dhe cilat janë sfidat e Kosovës si shtet edhe qytetarëve të saj krahas përdorimit të TikTokut, dhe kjo do të realizohet vitin tjetër, edhe aty ne mund ta shohim edhe si se çka mund, domethënë çka mund të bëjmë në raport me mbranda këtyre kompetencave që i kemi ne si agjenci, ndërsa nëse flasim si shtet për mendalu ose mos mendalu, gjithsesi kjo nuk është çështje që bie në domenin e kompetencave të agjencisë, është çështje që duhet ta vendosë shteti, politikat e shtetit. Nuk kemi praktika të tilla, ju vetë dini. Është mirë që këto nuk përdoren ashtu siç ka bërë edhe vendet e mendoj institucionet e Komisionit Evropian që e kanë ndaluar përdorimin mbrana rrjetit zyrtuar.
edhe ne e kemi ndalu, ndërsa nuk njohim ndonjë praktikë në nivelin demokratik që e ka ndalu përveç Amerikës që dihet problemet politike që i kanë, por gjithsesi unë nuk mund të lëshuam më shumë në këtë, sepse dal jashtë domenit të Agjencisë për Informim e Privatësi, është vendim politik i vendit. Përdorimi i teknologjisë informative tash që ndonë shumë aplikacione, shumë rrjete, edhe TikTok është një ndër ato rrjetet, po duket që është krejt jashtë kontrollit. Është më i dëmshëm, e në qofë se shëbat në djenë të rëzikuar nga TikTok-u. Atër Kosova vogël, nuk dhe të rëzikuar, për dhe të mbëlluar krejtë, dhe nja determinojnë edhe jetën e përgjithshme. Andaj mendoj se këtu duhet mendojmë për reduktimin e ti ose ndalimin e ti. Duhet mendojmë si shtenë këtë formë. Sa jemi në të pajisur sot për sot si Kosovë, që të mbrohemi nga ky vëshim i këtyre aplikacioneve dhe mundësia për të cenuar edhe informacionet personale të njerëzve, apo edhe të organizatave tjera, edhe për të keq informuar dhe për të krijuar tensione sociale në mbrëmje vendit, edhe a keni planifikuar, a keni pas, a do të keni ndonjë kampanje ndërgjegjësimi qytetarëve, për mënyrat e përdorimit deri ku shkohet, çka, cilat janë efektet e tjera. Çështja e dhonave të kategorive të dalë nga luftë. Ju e dini se atëherë kur janë bënë ato farlistat e janë bënë procesi që ka qenë, ato gjitha janë dalë publik. Dhe ato të gjithë janë element penal për drejtën pozitive serbe tashme dhe të atëhershme. A rusa, kushdo që dënë me i cenu, po për më keq kanë dalë lista tashti në emër që aty në dhonave o formu edhe një liste brigadave me persona brenda tyre që sot po hynë Maqedoninë, Malzi, në Serbia arrestohen. Dhe ato publikimi e ndalë peqtujt që ne i ka qu Serbia. Dje, për më keq, ato 19.000 veteran të dyshuar, këta për e thujnë të rrenshëm, nuk ka veteran të rrenshëm, por që kanë gabime në aplikacione, e që kanë kriju dyshim rrët vetës, dje ndalë edhe 18.000 emna prap tjere. Dhe këta në prokurorinë gjykatë, si ka shërtu institucioni jonë, ja u ka qitë dhona për me po heroizm që e zbëllu më dhe 18.000 të pashtu, mi po një kësish dhona të bjënë publike për gjithë sistemin e ndjekjes Serbisë mërën atje, apo dhe në Maqedoni të ashtë arrestojnë se kanë politika tjera edhe në Malzi. Pra, pre këtyre, qësh mundë me pështu. Dhe pasaj, domeni ku ta kanë të ashtë, ku operën edhe agencioni juj, deri vonë është diskutuar sa kënë qenë edhe në forët, fibre optik, a e marim ka Maqedonia, a e marim ka Shqipëria, a ka e marim në si vend, si shtetë. Lista veteranëve është diskutu që nga funksionalizimi i agjensisë. Ne edhe njëherë, asë edhe një ankesë nuk e kemi pasë për këtë punë para dhe i dyta. Publikimi është bërë para se agjensia të funksionalizohet. Dhe sot ka lista të tëra në për internet, ne kur t'i gjejmë normalisht, kërkojmë që të largohon, mirë po. Ato kanë, dhe më thënë, janë në internet o hapën dhe është jashtë fushveprimi tonë për me i kapë, është e pamonshme për me i kapë, sepse ka ndodhë në kohën kur nuk ka qenë funksionale agjensia. Tani, nëse do të kemi një ankesë, ndaj një kontrolusi të caktuar, nga cili do prej këtyre emrave që gjindë në këto lista, ne do të më thënë, në e dërgojnë kontrolusin e identifikuar dhe ne mund të gjobisim atë, të ndërmarim asë andaj ti. Mirë po, kur nuk dijen sa kontrolus janë dhe janë jashtë teritorit Republikës Kosovës, pashtu. Agencia, do më thënë, nuk ka shtrirje jashtë teritorit dhe nuk mund të bëja zhënë në këtë drejtëm. Kryetar, unë po menej që po mbi kolom, na kemi orë me kryinit dhe tyrë me votu raportin, e kemi marë raportin edhe ta votojnë me pastaj sen të folë. Jo, po nuk ta nëllë kërkosht pastaj din... Kjo është politikë, kjo fakt. Po din moj konferens. Fakt. Kush për? Falënderit. Tashti, moni kush dënë më shku, kur në nëse. Ja, voll hier.